Mbrëmëri takohemi bashkë në edicionin qendror informativ. Unë jam Vjol Xhafaj, do sjellim në vijim zhvillimet kryesore të ditës. Për më tepër se 3 orë, familjarët e Aleksnikës, bashortja dhe xhaxha i tij kanë dëshmuar në SPAK duke dhënë fakte të reja për 21 janarin. Mark Nika tha se përgjegjësia e 4 vrasjeve në bulevard dhe duhet të kërkohet te Berisha dhe te Basha. Familjarët thanë se kanë besim se prokuroria e posaçme do të zbardh rolin e ish zyrtarëve të lartë të shtetit në ato kohë për ngjarjet e asaj dite. Pas regjistrimit të hetimeve për vrasjet e 21 janarit, prokuroria e posaçme të hënën filloi marrjen e pyetje të familjarëve të Aleksnikës, vrasje të cilit kanë mbetur ende pa autor. E para që u paraqit në prokurori ishte Raimonda Nika, bashkëshorte e Aleksit, mbi rekursin e të cilës gjykata e lartë urdhëroi SPAK të regjistrojë hetimet. Për rreth 3 orë ajo dha dëshminë e saj, ndërsa tregoi se paraqiti fakte të reja në lidhje me vrasjet e ndodhura 13 vite më parë. Dash sa fakte të gjara, por jo. Cilat fakte, a mund të bësh publike qa fakte? Jo. Pasaj dëshmin dha dhe xhaxhaja Aleksnikës Mark Nika, që u pyet për më shumë se 2 orë tek sa kërkoi nga SPAK, që të hetohet edhe përgjegjësia e zyrtarëve të lartë të kohës, si dhe roli i ish-kryeministrit Sali Berisha dhe ish-ministrit të brendshëm Lulizim Basha. Ajo është një krim shtetëror dhe shteti, si pas me, do të dali para një drejtësisë kombëtare, para drejtësisë penale, sepse si mundet të vrasin njerëz në bulevard, sepse kanë ardhur demonstratë. Dhe këto e dim në kush i ka bënë dhe si, por të ja lëm prokurisë, se du si... Kur thoni krim shtetëror, për kë e keni konkretizë do t'inë? Komanda gardës, bashkë me kryeministrin e kohës dhe ministrin e brendshëm. Nga ana tjetër, familja Nika pritet të dorëzojë në prokurori edhe një audio regjistrim të ditës së vrasjes së 4 protestuesve, ku pretendohet se janë komunikime në radio të zinxhirit komandues të gardës së Republikës, teksa jepen urdhra për të qërluar mbi turmën e protestuesve. Në ditët në vijim, SPAK do të marrë edhe dëshmitë e familjarëve të tjerë që humbën të afërmit e tyre në protestën e 21 janarit, dhe nga ana tjetër, i hapet rrugë edhe thirrje si ish-kryeministrit Berisha apo ish-ministrit Lulizim Basha, si persona të kallëzuar për të dhënë sqarime për vrasjet e 4 protestuesve në bulevard. Pak ditë më parë, prokuroria e posaçme ka regjistruar hetimet për 3 vepra penale, duke nisur nga ajo e vrasjes në rrethana të tjera cilësuese, e kryer në bashkëpunim kundër 2 ose më shumë personave, edhe në mënyrë të rrezikshme për jetën. Ajo është përdorimi të detyrës, e kryer në bashkëpunim, si dhe veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Kreu i Partisë Lirisë Ilir Meta thotë se është Lulzim Basha përgjegjësi direkt për ngjarjen e 21 janarit ku u vran 4 protestues në bulevard. Sipas tij, Basha e dinte skenarin, por nuk mori asnjë mas për të parandaluar gjakderdhjen. Reagoi më njëherë Basha, ai tha se Meta është simbol i pandëshkueshmërisë dhe i pazarave. Rihapje e dosjes e 21 janarit nga SPAK është kthyer sërish në objekt deklaratash e akuzash nga qeveria të hershme, apo opozita e sotme. Lulzim Basha në daljen e fundit për mediat ka qenë i prerë, me dy jo, kur pyet nëse ka dhënë urdhër për të qelluar në drejtim të protestuesve. Në 21 janar të 2011, por Ilir Meta në aliancë me Berishën kryeministër atëherë, e bën përgjegjës ish kreun e PD-s Lulzim Basha për atë që ndodhi në bulevard, pasi e dinte skenarin dhe nuk mori asnjë mas, tha kreu i PL-s. Është shumë e qartë që nëse ka një përgjegjësi në 21 janar, kjo është përgjegjësi direkte e Lulzim Bashës, ministrit të brendshëm të asaj kohe, i cili është paralajmëruar dhe zyrtarisht për gjakderdhjen që parashikoi të bëj nga banditët Edi Ramës, dhe ka patur edhe me letër, e ka patur edhe me shkresë të gjithë skenarin, dhe i cili nuk kishte marrë asnjë mas, as nga policia, as nga garda, për të parandaluar ato vrasje të shëmtuara që ndodhen në bulevard. Si pas kreut të PL-s, rihapi 21 janarit është për të mbajtur nën presion nga SPAK kreun e Partisë Demokratike Sali Berisha. E vetëmja gjë që Meta nuk tha është se shkaktari 21 janarit është ai vetë dhe përgjimi që nxori atë, duke i bërë presion ministrit të tij për një leje hidrocentrali, për të cilin ai thoshte se i ishin premtuar 700.000 dollar. Lulzim Basha reagoi shpejt pas tyre deklaratave të kreut të PL-s përmes një video me akuze e lavdërime mes Metas e Berishës. Jo më lëre bashkë për shkëlqenit u ndoreqën.
Ilir Meta është simboli pandëshkueshmërisë dhe i pazareve në kurrizë të shqiptarëve dhe demokratëve. Pazaret, deliret dhe ankthet e tij kanë dëmtuar rënd opozitën, ndërsa distancimi nga ai dhe të ngjashmit e tij janë kushti pashmangshëm për fitoren e saj. Basha shpreh se drejtësia ka shumë për të zbardhur për 21 janarin dhe pjesë e hetimit duhet të jetë dhe Meta. Për atentatin me tre të vrarë në Memalia, i policia ka shoqëruar në komisariat për të dhënë dëshmi të 25 persona. Ndërkohë që vijnë kontrollet në teren, në të gjitha qytetet e jugut të vendit për kapjen e autorëve. Ngjarja e cila dyshohet të ketë ndodhur për hakmarrje u regjistrua në një lokal në qendër të qytetit, ndërsa objektivi i sulmit dyshohet të ketë qenë babai i Andrea Kalemit, një person ky me precedent kriminal. Mbi 25 persona janë shoqëruar për të dhënë dëshmitë e tyre në lidhje me vrasjen e tre fishit Ronditi me Malijajn, ku objektivi ishte babai Andrea Kalemit, por plumbat nuk ushtyen edhe dytë pafajshëm. Policia dhe forcat speciale vijojnë kontrollet e shumta në terren në të gjitha qytetet e jugut. Dyshohet se autorët kanë qenë tre, dy prej të cilëve kanë qelluar dhe tjetri ka drejtuar automjetin. Kamerat e sigurisë nuk kanë arritur të fiksojnë autorët, pasi kanë qelluar nga brenda automjetit në drejtim të lokalit. ABC News ka mundur të siguroj vetëm këtë pamje të makinës së autorëve tip Ford Stratë me ngjyrë të zezë dhe targa gjermane. Automjeti i cili u gjet disa orë pas ngjarjes i djegur në fshatin Beja të Mallakastrës. Grupi hetimor nuk ka mundur të marrë ende në pyetje të mbijetuarin e vetëm të atentatit me tre viktima, 57 vjeçarin Artur Kalemi, i cili si pasojë e plumbave ka marrë dy plagë, një në këmbë dhe një në krahëror, ndërsa ndodhet në kujdesin intensiv të mjekëve në shërbimin e reanimacionit në pamundësi për të folur. Dëshmia e 57 vjeçarit, i cili ka parë të gjithë skenën, do të ndihmonte grupin hetimor. Ngjarja ndodhi pak para mesnatës së dielës. Sipas grupit hetimor, shënjesë e këtij atentati ishte shoqëri Kalemi, babai i Andrea Kalemit, person me precedent të theksuar, i përfshirë në disa ngjarje kriminale. Autorët, të cilët lëvizin me një automjet tip BMW, hapën zjarr në drejtim të lokalit që ndodhet në qendër të Memalijajt, duke lënë të vdekur në vend 74 vjeçarin shoqëri Kalemi, ndërsa u plagos vëllai i tij Artur Kalemi, që ndodhej në të njëjtën tavolinë me të. Pista kryesore e hetimit mbetet ajo e hakmarrjes ndaj Andrea Kalemit. Ngjarja e rënd me tre viktima tronditi qytetin e vogël të Memalijajt. Fatkesisht plumbat i morën jetën kamarierit të lokalit, Kledian Mukës. Gjyshja e të riut kërkon drejtësi për nipin që u vra, teksa ishte duke punuar. Për bukrë gojës. Pse ma vran djalin? Kërkojnë që bëtë të drejtë e djalit, pëse na i branë? Pëse na i branë? Pëse? Qa u bërë? Na vërë gjami, djali vetëm. I mori jetër, djalit. I mori jetën, djalit. I mori jetën, djalit. Gledin. Gledin nënës. Viktime pafajshme në këtë atentat, mbeti gjithashtu dhe klienti Marcel Cela, i cili u ndodhë rastësisht në lokal, në momenti që nisi breshëria e plumbave. Në Pogradec, një sasi e vogël lëndë plasëse është vendosur përpara derës banesës me Ardi Berberi, person me precedent kriminal. Nga shpërthimi në orët e para të mëngjesit nuk pati të lënduar, por pati dëme materiale. Berberi rezulton i dënuar 5 herë që nga viti 2011 për disa vepra penale, si plagosi e rënd me dashja, apo armbajtje pa leje dhe ka përfituar së fundmi nga amnistia. Një shpërthim me tritol ka tronditur qytetin e Pogradecit orët e para të mëngjesit të kësaj të hënë. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 2:30 minuta në sheshpushimin e një pallati, midis katit të parë dhe katit të dytë, afër hyrjes së banesës së Meardi Berberit. Ky i fundi, që sipas grupit hetimor ishte objektivi, rezulton një person me precedent të theksuar kriminal, i dënuar 5 herë që nga viti 2011 për vepra të ndryshme penale. 38 vjeçari është pjesë e grupit që sulmoi me armë Hotel Volorekon. Në vitin 2020 në Pogradec, ai ka dalë nga burgu pak muaj më parë pasi përfitoi nga amnistia. Shpërthimi me tritol ka qenë tepër i fuqishëm. Banorët e pallatit shprehen të tronditur. Ne tham, ora pallati, çfarë bë? Mi po në atë kohë, kur donan, bëjnë nga pengjere banjës, pa shtymë të zi doli aty. Të merë, be, kur them të merë, atë e thashëm si, me zala si bëjnë atë nga Izraeli, nga Palestina. Si pasoj e shpërthimit me lënd plasëse janë shkaktuar vetëm dëme materiale. Policia ka shoqëruar mbi 10 persona, ndërkohë që grupi hetimor vion punën për identifikimi dhe kapin autorëve të kësaj ngjarje.
Prokuroria e posaçme do të hetoj vendosjen e lëndës eksploziv për para banesës së dy motrave Nikolin e Elbasan. Ngjarja do t'i bashkohet dosjes Nureddin Dumanit, pasi dy motrat e akuzohen si autor të shpërthimit në 14 maj, ku i plagosur mbeti rënd fqinjit tyre. Shpërthimi me tritor në banesën e Marmeqera në Elbasan nga motrat Alda dhe Giovanna Nikoli do të hetohet nga prokuroria e posaçme. Ngjarja e rënë ndodhi në 14 korrik në derën e jashtme të banesës, ku jetonin motrat Nikoli, por si pasojë shpërthimit, mbeti plagosur rënë 26 vjeçar, fqinj me motrat Nikoli. Mësohet se kjo ngjarje tashmë do të hetohet bashkë me dosjen e Nureddin Dumanit, pasi motrat Nikoli pretendojnë se shpërthimi është urdhëruar pikërisht nga bashkëpunëtori drejtësisë. Nga ana tjetër, Alda Nikoli ka deklaruar në prokurinë e posaçme se prej dy muajsh ka qenë lidhur me Nureddin Dumanin. Dhe me këtë të fundit, edhe pse mbajti izoluar, ka patur komunikime të shpeshta përmes rrjetit Skype. Sipas Nikolit, shpërthimi është kryer me urdhër të Dumanit, pas dëshmisë së saj të dhënë në prokurinë e posaçme. Nga ana tjetër, policia e Elbasanit ka bërë me dije se ka identifikuar autorin e vendosjes së tritolit në derën e hyrjes ku jetonin me qëra dy motrat dhe po punon për arrestimin e tij. Ekstradohet nga Gjermania një ish-punonjës i policisë së shtetit, Adrian Pikli, 29 vjeçari, akuzohet nga gjykata e posaçme për pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal dhe posedim armësh. Mbas arrestit në burg ndaj të riu të saktuar në maj të këtij viti, Adriatik Pikli, një ish-punonjës i forcave Renea, dyshohet se i përfshirë në trafikun e armëve. Emri i tij rezulton në mesin e 50 urdhër arresteve të operacionit Revanshi. Aleksandër Kasanov ka marrë zyrtarisht detyrën e zëvendës ndihmës sekretarit për Ballkanin Perëndimor, post i cili paraprakisht ishte mbajtur nga Gabriel Escobar, mandati i të cilit përfundoi në maj të këtij viti. Kasanov, sipas Departamentit Amerikan të Shtetit, ka shërbyer në Irlandë, në Turkmenistan, në Kili dhe në Ukrainë. Ai madje ka marrë çmim për punën e tij si këshilltar politik në ambasadën në Kiev gjatë revolucionit të Majdanit dhe më pas së pushtimit rus së Ukrainës. Detyrat e Sashas në Washington në përfshin në drejtori zyrës për politika globale dhe programe në byron ndërkombëtare të narkotikve dhe zbatimit të ligjit. Drejtori zyrës për çështjet e Europës Lindore dhe zëvendës drejtori zyrës për çështjet të Kaukazit dhe konflikteve rajonale thuhet në faqen zyrtare të Departamentit Amerikan të Shtetit. Ndryshe nga zgjedhjet e 14 majit, në zgjedhjet e pjesëshme që do të mbahen për të zgjedhur kryetarin e Bashkisë së Himarës, Partia Demokratike do të mund që të marrë pjesë. PD dhe Partia Socialiste zyrtarisht kanë dorëzuar kërkesat e tyre pranë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të regjistruar si pjesëmarrëse në zgjedhjet e Himarës. Kërkesën e kanë dorëzuar edhe 6 parti të tjera opozitare, duke bërë që në 4 gusht Partia Demokratike të shkojë me një koalicion më të zgjeruar. Përpjekjet e dështuara të Thele Berishës për të qenë në krye të koalicionit opozitar të 14 maj do të mund të plotësohen tani. Kjo e drejti lind pas vendimit të apelit që i dha logon dhe vullën e Partisë Demokratike. Këtë të hënë Berisha bëri përjashtim nga rregulli dhe nuk priti limitin e afatit, orën 16, për të dorëzuar pranë KQZ-s kërkesën për të regjistruar PD-n për zgjedhjet e pjesëshme të 4 gushtit për kryebashkiak të Himarës. Partia Socialiste ka qenë ndër të parë që ka bërë këtë kërkesë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, që në 4 gusht garon me Vangjel Tavën, të zyrtarizuar që në fillim të korrikut nga PS-ja. Në 14 maj ishte Ilir Meta varka shpëtuese kandidatëve të Sali Berishës për zgjedhjet, por këtë herë Partia Demokratike do të jetë udhëheqëse e koalicionit opozitar, që garon me emrin e Petro Gjikurisë. Këtë herë koalicioni opozitar do të jetë edhe më i zgjeruar, pasi në të njëjtin emër Bashk Fitojmë do të grupohen rreth 10 parti opozitare. PPD-ja Vangjel Dulës, që kishte të drejtën e zgjedhjes së kandidatit, Partia e Liris Ilir Metës, PDK-ja Nart Ndokës, Partia Republikane, Partia Agrare Ambientaliste Agrondukës e të tjerë. Tashmë i takon KQZ-s të verifikojë dokumentet e partive politike nëse do të ketë nevojë për informacione shtesë dhe do të jetë vendimarrje e kryekomisionerit Ilirian Celibashi, që do i bëjë zyrtarisht të partitë garuese më 4 gusht. Pas regjistrimit, palët politike kanë afat deri më 24 korrik ora 12 për të formalizuar kërkesën për koalicion. Kandidatët dorëzojnë dokumentet më 25 korrik
ndërsa fushata zyrtarisht nisë të shtunën e 27 korrikut, për të lënë një javë kohë dy kandidatve, Vangjel Tavo e Petro Gjikuria, për të bindur himariotët për t'i votuar. Ministria e Brendshme jofton se në himar zyrat që paisin me dokumenta do të jenë të hapura çdo ditë edhe në fundjavë për të shërbyer qytetarëve në prag të zgjedhjeve të pjesshme për kryetar bashkie në datën 4 gusht. Kështu qytetarët nuk do të presin 2 javë për të rreshjen e pasaportave të reja dhe të kartave të identitetit, por do t'i marrin ato brenda datës 3 gusht. Gjithashtu për rastet e paisjes me letrën njoftime të përshpejtuara, aplikimi mund të bëhet në të gjithë vendin pavarësisht vend banimit. Sipas ministrit të Brendshëm Tauland Balla, këto ndryshime kanë për qëllim lehtësimin e procedurave për të gjithë emigrantët që punojnë dhe jetojnë jashtë vendit dhe janë kthyer në Shqipëri për pushime. Përcjellim ndërkohë një informacion të fundit, ka një reagim nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë për sa i përket të reformës në drejtësi. Në këtë përvjetor të 8 të miratimit të një zëri të amendamenteve kushtetuese që i hapën rrugën reformës në drejtësi, ne përgëzojmë popullin shqiptar për mbështetjen e tij në zbatimin e saj të pakthyeshëm. Siç e kemi thënë gjatë gjithkohës, reforma në drejtësi nuk do të ishte e lehtë, e shpejtë apo e përsosur, por ajo po jep rezultate dhe po e bën Shqipërinë një demokraci më të fortë. Ne jemi krenar që kemi qëndruar me popullin e Shqipërisë në këtë përpjekje të vështirë dhe të guximshme. Do të vazhdojmë të qëndrojmë pranë institucioneve të drejtësisë dhe qytetarëve të Shqipërisë, ndërsa ata vazhdojnë të bëjnë përparim në luftën kundër korrupsionit dhe sjelljen e Shqipërisë më pranë bashkësisë euroatlantike të kombeve. Vazhdojmë me të tjera informacione. Pas lirimit të hapësirave publike në bajpasin e Vlorës nga subjektet e jashtëligjshme, zëvendës kryeministra Belinda Balluku ka paralajmëruar se nuk do të ketë asnjë tolerim për çdo që abuzon, duke njoftuar se do të ketë edhe masa administrative gjoba. Sipas Ballukut, ushtrimi i aktiviteteve të tilla përgjatë të akseve rrugore janë rrezik për drejtuesit e automjeteve, ndërsa hapësirat e liruara do të kthehen si vend pushimi për automjetet. Vetëm për gjatë aksit Babic Orikum, Dukat janë konstatuar 18 pika ku në shkelje të ligjit janë vendosur subjekte tregtare. Kemi parë disa subjekte të cilat kanë filluar që t'i përdorin këto platforma, ashtu si që jemi dhe këtu, ku madje është rrethuar dhe me një gardh disi të improvizuar, duke e mbyllur si një prom private dhe duke e kthyer këtu edhe në një njësi për aktivitet tregtar. Pra, në kushtet të thyrjes së plot të ligjit, në kushtet të një veprimtarie ilegale. Strukturat e vendosura duke zaptuar tokën publike janë larguar pas disa aksioneve të IKMT, ndërsa zvendës kryeministria, njëherë është Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku, njoftoi se në vend të tyre do të krijohen platforma panoramike të sigurta për të gjithë vendasit e turistët që duan të shijojnë pamjen e bukur të Vlorës. Ajo çka duhet bëjmë, është që duhet nisim me një herë projektimin e sakt dhe ashtu si që kemi bërë me platformën Logara, për të kthyer në një platformë me kushte dhe parametra sigurie, çka është më e rëndësishme tani, përveç se çka ne ndërtojmë tashmë që i kemi, le të themi, praktikat më të mira, por nga ana tjetër këtu duhet patjetër të marrim gjithë masat për kushtet e sigurisë gjatë projektimit. Nga bajpasi Vlorës, ministri Balluku bëri thirrje që të mos zaptohen hapësirat publike, pasi qytetarët në shkelje të ligjit do të përballen me gjoba. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit në Durrës ka shtuar kontrollet për sigurinë ushqimore në subjekte të ndryshme, kryesisht përgjatë hoteleve në vijën bregdetare. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit në Durrës ka shtuar kontrollet në subjekte të ndryshme, kryesisht përgjatë vijës bregdetare. Në bashkëpunim me institucionet të tjera, është ngritur një task force që monitoron në terren. Objekti i kontrolleve janë hotelet, baret e restorantet, dyqanet e bylmetit, marketet dhe shitësit ambulant që tregtojnë përgjatë bregut të detit. Kontrollet janë intensifikuar shumë sepse temperaturat janë shumë të larta. Edhe puna jonë është në të gjithë bizneset në bregun e detit. Sipas drejtorit të AKU në Durrës, deri tani situata është nën kontroll. Deri tani nuk kemi pas ushqime të skaduara, nuk kemi pas problematika.
Në rastet që kemi pas problematika, i kemi bërë në bashkëpunim me krimin ekonomik. Po, për shkelje tjera janë marrë masat, gjoba, si pas procedurave që kemi pas. Në total janë 8 grupe që bëjnë monitorime të vazhdueshme, si pas planit të drejtorisë të përgjithshme të AKU. Kontrollet intensifikohen gjatë verës dhe sezonit turistik, për shkak edhe të temperaturave të larta. Para nisjes së vitit të ri shkollor, Ministria e Arsimit po përgatit një plan masash për rritjen e cilësisë së mësimdhënies. Manastir Liu thotë se gjatë kësaj periudhe do të vijnë kontrollet e ministrisë në shkollat dhe në kopshtet si publike, ashtu edhe private. Inspektimet kanë në fokus jo vetëm infrastrukturën, por edhe verifikimin e licencave si dhe vlerësimin e mësuesve për standardet e tyre të mësimdhënies. Infrastruktura dhe përgatitja edukatorëve dhe mësuesve në kopshtet e shkollat publike dhe private do të jenë në fokus të kontrolleve të Ministrisë së Arsimit. Një plan masash është bërë gati dhe do të zbatohet para nisjes së vitit të ri shkollor. Ne kemi tashmë ndërmarrë një plan masash intensiv për inspektimet në kopshte shkolla publike dhe jo publike. Një rëndësi të veçantë do t'i kushtojmë cilësisë së mësimdhënies, ndaj përpos faktit që jemi duke u angazhuar për të plotësuar të gjithë vakancat në sistemin arsimor, për transferimin e mësuesve në shkollat ku kemi lëvizshmëri të numrit të nxënësve, gjithashtu edhe për sistemin jo publik, për shkollat private, ku do të kemi një vëmendje të shtuar jo vetëm për infrastrukturën që ka një rëndësi parsore, por edhe për përputhshmërin e mësuesve me ato standarde që ne duam, duke nisur nga licencimi i tyre, verifikimet pra të dosjeve të tyre të edukimit në vazhdim dhe gjithashtu dhe përputhshmërin me lëndët që ato japin në shkolla për të garantuar një cilësi edhe më të lartë të mësimdhënies. Ministri i Arsimit ishte në Berat ku pa punimet e kryera në shkollën Babdut Karbunara, e cila më 9 shtator do të hap dyert për 640 nxënës dhe mësues. Në të gjithë vendin, tha ministri Manastir Liu, po punohet në 40 kantiere për të krijuar kushte më të mira për mësim. Dhe ky ishte dhe informacioni fundit i përgatitur për këtë edicion. Klikoni në adresën tonë të internetit abcnews.al për të tjera zhvillime, po ashtu në Radio ABC në valët 105 FM mund të na ndiqni në çdo kohë. Ne bashkë do të ndajemi këtu. Faleminderit.